Alianca për Ardhmërinë e Kosovës fushatën zgjedhore e vazhdoi në Vushtri. Kandidati i AK-s për kryetar të kësaj komune Lutfi Bilalli premtoi zhvillim ekonomik, cilësi në arsim, efikasitet në shëndetësi e çështje të tjera. Zhvillimi ekonomik ngërthehet në ngritjen e kapaciteteve komunale për avancimin dhe përkrahjen e zhvillimit ekonomik lokal. Realizimin të një strategjie të turizmit të komunën e Vushtrisë. Lehtësira në taksa dhe obligime tjera komunale për të gjitha ndërmarrjet që ofrojnë mundësi për investime në veprimtaritë prodhuese. Rritjen e cilësisë, stimulimin e arsimit profesional për të shtuar specialist në profile të ndryshme. Kryeministri dhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se mungesa e një qeverie vepruese ka bërë që të mos kryhen shumë punë të rëndësishme në Kosovë e Vushtri. Shumë punë të Kosovës e shumë punë të Vushtrisë kanë mujtë me qenë të kryme ka herë ose kanë mujtë me qenë proces me u kry, po mendoj se mungesa një qeverisje vepruese, pra vepruese që në tronë shdo ditë dhe që balafacohet me tema, ka bo që në Kosovë me u akumulu shumë punë, pa kryme, me u akumulu shumë probleme, edhe ka bo që qytetari ynë mos me gjithë zhidhe për plot preokupime tjetë e zverë. Nëse qeveria e Kosovës një ditë i ftonë sindikaten, i ftonë përfasus të Lamkosit, pra punëtorve, bisedon me ta, me siguri që gjinët në zhidhe. Kjo quhet veprim, kjo ka ndodhur këtë ditë. Pas Vushtris, AK e vazhdoi fushatën në Mitrovicë.